të qytetarë, se në fakt e kemi shkëputur zonjën, sepse ishte në fakt duke shitur, e kemi shkëputur pak minuta, besoj ka pasur qytetarë interesit si ka që në mëngjesit. Dhe sa kushtoni balokume? Mirë. Kanë pas... Po. Sa kushtoni një balokume? Di njerëzit edhe se çmimet janë pak më larta, po për një ditë ato nuk e kam problem. Sa kushton për shembull një ballokumë? Unë e kam vënë çmimin 1200 lekë. 1200. Ëh. Dhe më thënë është vetëm shit 1000 lekë. Në bazë është të mallësisë apo ka që vinë me më dyshi aty dhe thonë, a është vërtet nga Elbasani apo jo? Por dhe qytetarët ka për shembull qytetarë të cilët kanë më dyshje dhe thonë që a është vërtet nga Elbasani apo me provë. E provoj. E provoj. Duken ato. Duken, duken ato që. Ose duket. Si duket? Ku dallohet thuaj? Si duket një ballokumë Elbasani nga një person që është për herë të parë? Si dallohet? Dallohet, sa e provojnë. Me provë dhe shkrihet. Shkrihet. Po për shembull edhe unë që jam nga Berati mund të them që kjo është një më mirë që jam nga Berati, sa edhe unë nusën atje kam. Edhe ja kam lënë tre ditë edhe nusës. Edhe unë mund të them që që e kam të mirë dhe kjo që e bëj të mira. Do jemi konkurrenti. Çdo njeri do punoj me zanatin e tij do ta bëj të mirë, se nuk ka asgjë që kush blen më shumë ballokume, të rinjt apo të vjetrit?